Në fundit e dekoltet, si të duke? Këshuja dhe në Tiran? Ka dhe në Tiran, po, po dalesh nga bloku normal, sepse edhe këtu kjo pjesë është që është qëndra një të shikë, se në basi periferit nuk do jenë, nuk vishen këshu. Normal është, normal, për gocat e reja, normal. Normal, normal. Për ty, jo. Për Shkodranin që i shikon edhe nga rrugica dhe nuk i shikon vetëm këtu këta me mini fonda, po me tagat larta, që mendim keti? Si mas kohës ka në shurë gjitha, dikur kanë qenë uniform shdo gjë, të shikë me që kanë në shurë koha. Ju e keni provuar atë kohën që rinim në përrava dhe menim golfa dhe gjinsa, e kujtoni atë? Ok, me shumë fotografi të kohës në përpare, unë jam bajtur me thëmë drejtën dhe në atë kohë, jam bajtur. Jam bajtur mirë dhe më thotë dhe këmë besa tani që teta nuk e ndryshuar fare. Je shumë moderne, je shumë, ose më thëmë promotion se unë kam shumë ati kam të rritur. Të marrin e kam 29, i voglë ish 25, i marrin shpedagog. E në thomë, si ka mundësi që ti vishesh këshu, për moshën që ke? Po. Se dhe ta të gosh moshën? Ndo një foto të ka albumin nga hershëm, qesh me veshën që ke pasur? Pa tjetër, ne... Ke ndo një fotografi specifike që qesh me një herë? Pa tjetër, pa tjetër. I shikon veshët dhe thu, këshu kam pas shumë shokë, se nga tërë nga mëra pa shokë. Shikon me ato patësi të treqere, ke parësë gjatë golfet e rënda, ato trikot, ta temë këshu, se unë jam nëse kam 30 e ca vjetë, dhe me dhe që vishtesh në Shkodër, po unë jam shumë e knaqë, unë dje më mirë në Shkodër se në Korçë. Në aspektin që njëzit janë... Pitjes të bujarisë, të asaj të folë dhe skotë që i thesh unë një ditë kunatës, po kjo këmë njëfë mua që më foli. Ma dja mirë ose si thonë këshu, që përshëndesim. Ma dja mirë, po ka dhe në që këtë e shëtheme këtu, po. A në këti. Ti vjen për dy dy, po ku shmerë me ty pasi i gënë ti, me rëndë jaja me ty. Ma me thonë këshu, i thonë mamës këtëre ose vjerës time, Vitore, sa i mira jo nësja e Tiranës, si qka që në gjithmonë edhe tani. Ja, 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 me shumë, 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 Jeni që me të rinë, keni bërë të gjion e zakonshme, keni parë të gocat, disa do t'i filmojmë, basit marim intervjistën. Që me tim keni për mini fundi dhe dekoltet në Shkodër? Mirë, ja? Apo nuk janë mirë? Te provët, apo jo mu? Normalisht. Mirë, jam këtëm, për derisa i veshin ato në dija në ratë atërë. Ti, a i shikon dhe që me ndonë atë moment? Sa këm të bugra ka, apo sa të shkur të reka, mini fundi? Të dyja. Të dyja një herës? Pa, pa, të dyja. Do e shikoje seriosisht një gocë për shumë në që se edhe da kishe mini fundi e shkurtë, nuk më ndoje diçka serioze për to? Nuk e di, për para do t'a njifja njërë, pasaj do më ndoja diçka serioze. Kë mini fundi, jep minus apo plus asaj? Edhe minus edhe plus, ku di gjë unë. Ase. Oke, po ty? Që thëmë, para shumë për njëti me një... Sa sekonda e shëf një gocë me mini fund? E kalon një minut? Besoj se po. E komenton në shokun që kënë kre? Gjithmonë e po jo, okej, duke normal. Po mund si, ne je. Komenti që bërë në cili është një koment për shumë. E shikon dhe thua, ej, shife... Sa mi është qeka. Kjo ishte, se pare që ka që në ishprej tjetër. Ja. I shikon gocë të reje që të bëjnë gjiron në pjatë? Po, janë shumë... Bukra. Janë, si me thonë, janë... Jo fërët mërdejnë, po janë ma shqy me thonë ma përshtashme, këpëtën, dhje me... Përshtashme për qanë ato, Gjëgji? Po janë, që me thonë, ja të rastume, kështu dhe thonëm. Po së kërë kanë që këmë një fundë në shkurt ato, dhe dekoltjene madhe, s'ka me problema? Ka në kashë, në kanë, është përve që është puna, që me kanë me kombinu gjallë me vajzër, këpëtën, me kanë qift i... Po, po, ndalemi që këte mini fundit, ta shilëra të ti, se ty nuk ta gjemë gëstre. Nuk di me figurë të. Nuk di me figurë mjë mjë. Je kundra mini fundit, apo e liti veshin? Pak jam kundra fundit. Po, pëse më që kam mini fundit? Me fanatizë më atë e për. Më s'ka problem zedë, është ta një shqyqy që i ku fanatizë. Ja, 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 Në i motë ma, ma shumë me qatë zesit me përshtatë me i motë ma të fjeshtë, shë thamën. Ty të mbeten sytë aty, i fshin një gjama këtë gjithë në? I fshin i gaj. Që të shikosh mirë, apo ja? E galove një. Mirë. Tatuazhi është Arë. Ari. Ari. Është emri jotë? Jo. Ja saj? Iniciale, iniciale. Nuk ka punë asaj, ja, ja. Je pënduar da një qeke? Jo. Si jo? Sëmë për nuk. Okej, ti mund të justifikosë të thua A dhe O, R, Republika, E, I, Ilirë. Simbolizën djallorit. Që ke vlerë të mirë. Okej, shiko, ti po bërë një gjiro ishe dhe bashkë me ata shokët, e më mërë mundi e keni filluar bërë një komentet e para për të goca që kalojnë. Që me njëmë ke përveshjen e rinisë, dhe përgjësisht të gocave, sotë, ndihë dhe sotë me. Që me thonë, në hoqën petën. Ashu, o? Dhe me thënë si të mos ato që kam i një fund, apo dhe mjaftarë me gjinë, se mund tjetë, s'ka përblerë. Shkurt hesabi provokuse. Provokuse? Pa.
Çfarë dim këti për mini fundin e për dekoltën të plot apo dekoltër dikoha tash çfarë bëjmë? Do shkoha më. Do të më përparoj fije. Okej. Okay. Do të më përparojmë përmes mini fundit? Sa shtona mini fundin, ku e mini fundin përparojmë po. Ta shtecim në Europën, domethënë. Kjo është pjesë që ne isim drejt Europës. Janë edhe pak të lartë, aty nuk janë të rehatshëm. Ke panë njerëz që ndonjëherë si shkojnë pa këmbët? Po mos se justifikohen ata, kalojnë. Ku t'ja vam më shumë? Një vajzë që e ka fundin deri te gjuri apo ajo që e kanë pak më shkurt? Tashti çfarë të thonë? Mua mirë është ajo që ka deri te gjuri, po tërhek më shumë gjatë. Për çfarë? Për të bërë shtëpiën e për të bërë gruan e arshme apo? Nuk e di se nuk kaloj çdo gjë me fundin pse ka gjatë po. I vë ndonjë minus asaj që kam në fund apo i vë plus ti, si vlerë? Për mua plus. Plus. Po. Okej, okay, pse? Pse është e hapur, domethënë tregon vetë. Ah, po. Ç'është, nuk mbrohet. Ah, okay. Nuk pshej gjë. Se fundi të mbron tani, deri te gjuri. Po. Nuk sa më i fundi është e hapur thua, dhe më. Më sa puna se më i fundi është i hapur. Po. Ti nga ata tipe që vesh pantalla shkurt apo jo? Po. Vesh. Po. Vetëm thjesht sot isha me xhinsa, se ti mund të dalësh në rrugë. Zoni punë është. Se nuk ka një gjë me para shkurta. Shko gjë. Baba i odi, vesh pantalon të shkurta. Për plash. Në rrugë jo, në pjasë jo. Pse? Si ju si vikonaj? Pa, është e në verit, është kohës në verit. Pra kush ka qenë atë kohë, nuk vesh pantalon të shkurta? Jo, nuk është puna ashtu po. Janë me preferenca atë, nuk është. Okej. Okay. Unë të falenderoj shumë për sinqeritetin. Kja e lësa më një me shokë me gjithë të tikën e të lanë balcat.